Shqipëria, nga Turqia, se ka ndodhur ndonjë problem që e damkos ditën e zgjedhjeve. Folur... Ashtë ke merite presidentit aktual Erdogan? Unë mendoj se lideri politik i një shteti, mbi supët e ti i bartë, si përgjegjësit ndaj një të lige që ndodhë në vend, krimit të një mendësie të caktuar në vend, si dhe i meriton lavdatat për të mira që ndodhen aty. Kritikohet presidenti i Turqisë, Recep Tayyip Erdogan, me qëndrimet e ti antidemokratike që i konsideroj, edhe njere po e them atë që e thash në fillim, i konsideroj të pa baza, i konsideroj fushat në mes konkurentve ekonomik, ushtarak dhe diplomatik, mbase edhe mes konkurentve të që veprojnë në gjeokulturën botnore. Turqia është shtet islamik me popullat shumit zdërmuse muslimane, sunnite, vendet perëndimore janë bartës e kulturës të krishter dhe është shumë e natyrshme që në mes këtyre dy taboreve të ketë një konkurencë, të ketë një inat, të ketë gjelozi, mbase edhe herëherë sulme të papranushme. Kjo konkurencë mes kulturave është vrejtur edhe në luftën e Ukrajinës, mos të harrojmë. Ka analistë të çmuar me peshë në botë, të cilët e kanë cilësuar, luftën në Ukrainë e kanë cilësuar si një luftë midis kulturës ortodokse, brenda botës krishterë dhe në anën tjetër të botës katolike protestante. Pra, betejë midis kulturave dhe shteteve, edhe nëse nuk përdoren mjetet ushtarake, kjo ka qenë gjithmonë dhe është kështu. Fatimir është i shqiptarve që me histori lidhemi ngushtë me Turqinë dhe popullin turk dhe me pozitën tonë geostrategjike tani, sidomos pas luftës, jemi mik dhe i kemi miq të vlefshëm vendet perëndimore që kanë ndihmuar në pavarësi dhe ndihmojnë edhe më tutje. Dhe Bram, a do të humbë apo do të fitojë zoti Erdogan? Në rundin e parë, Erdogan, si që mund të dini, ka marë 49.5 ose 6% të votave, që nuk ka qenë mjaftushëm të krynë punën në rundin e parë. Unë mendoj se me që përshkojnë në rundin e dytë, Erdogan ka përparësi të dukshme ndaj konkurentit e ti, Kemal Kılıçdaroğlu nga partia e CHP-s, për shumë arsye, e para mendoj se